Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Një nga temat më të diskutuara në emisionet në Shqipëri është dhe fenomeni ditëve të sotme të vajzave që zgjedhin të mos punojnë dhe që zgjedhin një mashkull për të mbuluar shpenzimet e tyre. Aktoria e njohur, Egla Ceno, njëkohësisht dhe fituese e shtëpisë më të famshme në Shqipëri, komentoi pikërisht për këtë çështje, ku tha se vajzat janë duke bërë diçka banale me ekonominë e një mashkulli. Mirë ajo gocë që shikon çfarë pozicioni parash ka mashkulli. Mirë, pasi jeta e saj nuk do të jetë shumë e lumtur. Martesa në thelb ka lindur si mënyrë shpëtimi e ekonomisë të mbretërive më parë. Sot, vajzat janë duke bërë diçka shumë banale me ekonominë e mashkullit. Janë duke shkuar në restorante luksoze, janë në kërkim të një biznesi, deklaroi Egla Ceno, ku mori dakordsinë e shumë fancave të saj.